Andi e Rrapi që na ngjitë në skenë. Hello Andi! Sa I bukur Andi. Andi si e? Mirë. Ke bënë një shërt sot? Ja. Fare fare. Ja. Ke qenë mirë me motrat? Po. Ana ka qenë mirë? Po. Nuk ju ka ngacmuar kështu ja. Ja, ja. Në rregull. Ore, çfarë do këndoni sot? Do këndojmë zemrat tona. Zemrat tona. I keni ato zemra si flori? Po. Edhe gjejmë së bashku. Se ma mërmenja e se kush e ka bërë si tekst, ndima pak Andi, kush e ka shkruar? Në këtë tekst e ka shkruar motra jonë Klea Rrapi. E vetë qantë. Po pëse se shtëja me ju, apo jeni me vonë bashkë? Jemi me vonë. Okej. Do të njëmoj me Manjolën të parën, po Manjola? Vërtet në falit lumëturi, si dhe kënga që kënduat, në falit lumëturi në imbushët zemrat plotë. Faleminderit. Zysh Kristina. Një tekst shumë I bukur I shkruajtur nga motra për vllajin, një dashuri që s'mbaron kurrë. Ju uroj të jeni të lumtur gjithmonë, zëri juaj na mbush zemrën, na bën një zemër të madhe. Edhe unë ju fal një zemër, një po super të madhe. Faleminderit. Bruna. Si mund t'i thosh një jo këtyreve, kaq të bukur sa janë, kaq të dashuri që na falin, po të madhe, e nga mu. Derina? Mua më pëlqeu shumë kimia që keni me njëri tjetrin që e transmetoni këtu tek ne me shumë dashuri, po të madhe dhe nga unë. Andej. Unë do të thoja që me të vërtet na keni habit, unë... Ju kam djekë edhe në rjetën social, mirë po ju them se vazhdojnë në kështu dhe keni një potë fuqishme nga 5 ne. Falënderit shumë. Shumë falënderit dhe ju. Respekt.